Sylvinho dhe djemtë e tij që po sjellin për tifozët një kombëtare ndryshe, një ekip përfaqësues fantastik. Kur më parë nuk kemi parë një futboll të tillë, një skuadër kaq sulmuese, një skuadër të mbushur me kaq shumë talente, me lojtarë që luajnë në nivele të larta, të bindur në potencialin e tyre duke mos lënë asgjë rastësisë. Nuk kam më tërë më luaj të mirë, por nuk ishim fat. Tani jo vetëm që luajmë bukur, por nuk i lëm asgjë në dorë fatit. Dominojmë në lojë dhe rezultat. Sfida kundër Republikës Çeke vërtetoi edhe një herë këtë fakt. I shënuan 3 gola një ekipi që vinte pas një humbje dhe vetëm 2 gola të pësuar. Një lojë janë dhe 6 pikë. Sylvinho dhe stafi i tij kërkojnë maksimumin për Shqipërinë, që kërkon të mbyll grupin E në krye. Një përfundim i tillë duket i pashmangshëm. Tani me të drejtë tifozët kanë filluar të bëjnë llogari, jo më nëse do të shkojmë në Euro 24, por çfarë surprizë do të dhurojmë me Gjermani. Sipas të gjasave, Shqipëria duke qenë kokë grupi në kualifikuese do të renditet në vazon e dytë në shortin që do të hidhet për përcaktimin e grupeve. Nuk do të jemi i fundit nga ekipet kryesore me Gjermaninë, si organizatorët Francën, Portugalinë, Anglinë, Belgjikën dhe Skocinë, që plotësojnë vendet e vazës së parë dhe do të nisemi me një nga këto ekipe.